Sherjo Mbraça dhe Ina Zhupa janë përleshur me fjalë të denja për një publik adult, ndërsa Gazmen Bardhi ka shkullur mikrofonin dhe ende nuk e ka kthyer në kuvend. Socialistët braktisën sallën pasi kërkuan që Ina Zhupa të kërkonte falje. E vetmja socialiste që nuk e braktisi kuvendin ishte kryetarja Spiro Pali, e cila thuhet se ndërkohë ka kërkuar Erjon Braçës si kërkoi falje Inës. Kjo ndërkohë që në seancën e mëparshme të kuvendit, e njëjta kryetare ju drejtua doktorit jo si deputeti Sali Berisha, por si zoti Sali Berisha. Por a është vetëm Spiro Pali ka qenë sjellshme me demokratët apo ajo është e vetmja e sinqert që e shpreh të hapur? Gjykata kushtetuese, megjithatë, duket se është vendi ku po testohet edhe me vota dashuria e fshehtë e socialistëve me demokratët. Sot pasdite, Jamar Brumaltezi ka qenë fare pranë lirimit, pasi pro ankimimit të tij kanë votuar përveç gruas së drejtorit të televizionit familjes, edhe Gent Ibrahimi dhe Mariana Selimi, dy prurë socialiste në këtë gjykatë. Doreshe Elsa Tosko duket se e ka çuar votimin në 3-4, duke rritur rrezikun e bllokimit të vendimarrjeve të ardhshme. Kujtoj se po në këtë gjykatë pritet të merret një vendim pas ankimimit të Plum Gjokës, një biznesmeni që ka edhe foto me mi socialist, që bisedat e nënkorçat të mos quhen prova krimi. Tërko, po sot, presidenti Begaj dekretoi zgjedhjet politike që do të mbahen në 11 maj, pra pas gati 5 muajsh ne do të zgjedhim deputetët tanë, ndërsa Rama dhe Berisha do të presin se kush do të dalë deputet jashtë 30% të tyre të sigurt. Dhe ndoshta këtu duhen parë dhe ethet që kanë kapur kuvendin apo dhe gjykatën kushtetuese. Të gjithë deputetët aktual, sidomos ata djatha, si ka kapur ankthi nëse do jenë apo jo te 30% i sjetullës së doktorit, i cili sot në drekë hodhi hapin e parë, duke hequr Bardhin nga rreshti i parë dhe e çuar në rreshtin e fundit. Ndërsa të majtët po lusin Zotin që kushtetuesit i quajë enkroçatet vetëm çate dashurie dhe jo krimi, sepse përndryshim vita do të vinte kosa e Edi Ramës ndaj numrit në rritje të atyre që kanë ngrënë kumbulla prapa. Përsa lideri drejton të SBN dhe Këshillin e Sigurimit dhe merri me hallet e botës. Për këto do të flasim sonë, sikla. Mi mbrëma dhe mirë se vini në rjestore me mua në program, janë Brisita Gjikoni, mi mbrëma Brisita, Roland Lami, mi mbrëma Roland, dhe mentor në Zago, përshëndetje mentor. Përshëndetje. Natyrisht do flasim, do fokusohemi tek ato që mund quhen, nëse mund quhen, zhvillime politike, të cilat u shfaqën, themi, në sipërfaqe në kuvendin e Shqipërisë sot. Kuvendin e Shqipërisë sot, ku ka patur edhe përleshje me pullë të kuqe, por edhe shqetësime nga opozita përballë një nisme të fortë të shumicës për të kaluar një ligj i cili do të fali gjoba dhe kamat vonesat, pagesat e gjobave, duke filluar nga viti 2015 dhe nga 1 janar viti 2015 dhe deri në 30 nëntorin e viti 2024, që është një mas dukshëm me efekt elektoral dhe që prek një shtres të gjërë të popullsisë që është ajo në zonat rurali. Kjo ka sjellë më njëherë acarimin e demokratëve, cilët kanë reaguar keq. Por patjetër ka patur dhe zhvillime të tjera, një votim shumë interesant sot në gjykatën kushtetuese për cilën do flasim pak më vonë. Por shikojmë fillimisht çfarë ngjan në kuvend. Nisma e socialistëve për të falur gjobat për ndërtimet pa leje në zonat rurale, aktivitetet tregtare në fushën e bujqësisë apo dhe ato të vendosura gjatë pandemisë së COVID-19 nxitën debate të ashpra në kuvend. Po flasim për kërkesën për procedurë të përshpejtuar. Flamur Noka, i cili ishte në krye të përplasjes së bashku me të tjerë deputet, bllokuan disa herë foltoren dhe akuzuan mazhorancën se nuk ka bërë transparencë mbi draftin. O, ju lutem garda. Garda nuk ka nevojë, mo nuk ka nevojë, nuk ka nevojë. Garda. E teksa demokratët i akuzojnë se kjo nismë është marrë për efekte elektorale, socialistët thonë se ky draft do të miratohet brenda muajit dhjetor, pasi shumica ka prioritet qytetarët, ndryshe nga sa pretendon Pakica. Ai harru të gjithë fshatarët tonë, pri Papaq, pri Avlli, pri Gjyshatije, pri Gardh, që i keni futur mrenda, edhe përveç 5 milion që gjobës, i keni qurë në ndjeje penale? Ky parlament, a e ka të drejtën legjitime me ligj që t'i anulloj gjobat? Po e ka. Tani pyetja është shumë e thjeshtë. A jeni dakord ju që ky parlament me ligj t'i
anulloi gjobat e pa ekzekutuara ndër vitet vendosura nga inspektoriati kombëtar i mbrojtjes territorit? Pyetja është shumë e thjeshtë. Ne si majorancë kemi numrat dhe do t'i anullojmë këto gjoba. Mirpo, tensionet nuk u ndalën me kaq. Me nisjen e interpelancës për sigurinë në shkolla të kërkuar nga Demokratia Ina Zhupa, kjo e fundit përdori foltorin e kuvendit për të ofenduar socialistin Erjon Braçe, me të cilin ishte konfliktuar edhe më parë lidhur me dezinformimin në media. Unë duke shti ruse, po si e ruse. Ne kemi një shpreje dhe i themi, o Erjon të rrit boja, sa shumë më të hagoja. Kjo fjali e Ina Zhupës u cilësua e papranueshme nga majoranca e cila u largua nga sala, duke e lënë deputeten demokrate të vetme në foltore. Në emër të grupit parlamentar, Niko Peleshi kërkoi shtyrjen e seancës deri në kërkimin e faljes publike nga Zhupa, gjë e cila nuk ndodhi. Zotria i cili e meritonte plotësisht. Pasi parlamenti u mbyll, Sali Berisha reagoi mbi nismën e faljes së gjobave nga Selia Plu. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar ligjin e vitit 2014 mbi të cilën kanë vënë gjoba. Në çdo vend të botës, çdo gjob e vën me atë që duhet t'i kthej. Qytetarit, se ka qenë e paligjshme, ka qenë jo kushtetuese. Po ja u falim këto që si kanë paguar, po atyre që i kanë paguar që janë me qindra mijëra, jo keni marrë prapë, ktheuni paratë. Sa vet sallë. Tani këtu ka dy lëndë si mund ta mbajmë diskutimin. Është linja serioze, është linja më pak serioze. Ti për cilën këllim preferon? Sepse sot ishte një portokalli e vërtet. Më pak serioze. Më pak serioze? Ta marrë pak me humor sot? Po, ta marrë me humor. Se jemi dhe ndjetor në prag të Krishtlindjeve, teatrë. Po, duket, edhe nga bluza jote, duket që ka fillu atmosfera. Edhe vetë ata luajnë teatrë, janë të vedishim. Një pjesë, janë të përcaktuar dhe aktorë, të rolit janë përcaktuar. Edhe nga krau i majtë, nga krau i djathë, janë përcaktuar. Këte i kemi nga krau i djathë dijen, janë përheshëm aktorët e përheshëm, i ke edhe qesharak, edhe tragikomik, edhe nga, kurse nga e majta shikoj që ka shumë juda, do të thoja, ke shumë njerës që ndryshe hiqe, ndryshe thonë, ndryshe bëjnë, edhe kujtojnë se shqiptarat janë budalin dhe skuptojnë se qëfar luet dhe qëfar fshiet. Kjo është ideja ime, përndaj më shumë, në fakt, është dhe tragjike dhe komike situata në parlamentin shqiptar. Shumë interesante që në fakt seansa ndeti e hapur në kohë që të gjithë socialistët ikën, seansa me gjithë të mbajtë e hapur në kumendë. Po, sepse, ku ka marveshje në vijime si për pa tjetë që do vazhdosh dhe ku ke interesa personale që janë bi interesat e partiz, pa tjetë do të duhet të luash dhe të bësh më katolik se papa. Biles, duke partë të lojë parlamenti si se ka përfunduar, do ishte mirë që Zoti Rama më mirë qikon të mbyllin e parlamenti sa mbyllin e TikTok-ut, sepse në rrasë është një vatër, infekcioni, hipokrizie, mashtrimi, denigrimi, që përhap modele dhune, dhune verbale, dhune fizike, është parlamenti shqiptar, do në TikTok-u do e hap, do se hap, kurse parlamenti shqiptar për pozitën, për vlerën që ka, është vërtet shumë i dëmshëm për shoqërinë shqiptare, gjithë performanca. Po shikoja pak sot, si vinë e zonjës Zhupa, të mendosh që kam mbaruar për doktoratur, Blesë e mbajta shënim, doktore shkencave politike për demokratizimin dhe vlerat e shoqërisë. Dhe masën e ka bërë për komunikimin politikë. Dhe publik, po po, komunikimi. Biles gja me rëndë ishte që ju e kishit prerë më parë se duhet Zoti Balla, a jo thoshe që fëmive të vejgjën ne ju themi këshu, kuton do edhe që është nën, është deputete, dhe unë nuk e di se si mundet një grua në një parlament të një vëndi që aspiron të shkojnë në Bashkimin Evropian, të përdor ashtu fjalori pejorativ, të jetë emocionale për keqë, edhe në rast se gjoja ka pasur urrëtie nga krau tjetër, t'i përgjigjet urrëties me urrëtie. Gjithmonë njeriu duhet t'i përgjigjesh urrëties me qetësi. Për më tepër që fjalët që tha Zoti Braçe ishin fjalë që i kishte thënë Ja, dhe e qytë i rusë, e? Po, i kështë thënë, ato kanë, pa tjetë që, përëndaj pëthe me mire kapë nga nga komike. Zoti Braçe ju referua sensit të dezinformimit. Po, dhe jo vetëm sensit të dezinformimit, por në rrasë e keni parë, Zoti Balla, gjatë gjithë kohë së mbrojtis budgetit të 2025-ës,
këta e kanë krahasuar gjithkohës me serbët. Domthon, kemi një mos i marrim gjërat të shkputura. Krau i Berishës gjithkohës dhe tabela që vinte bënte vetëm